Në drejtimin e prefektit të qarkut Durrës, Roland Nasto, zhvilluar një takim në lidhje me çështjet të sigurisë rrugore në tërsi dhe masat paraprake për sezonin turistik. Njofton zyra e shtypit të këtij institucioni. Qëllimi i takimit ka qenë përmirësimi i infrastrukturës rrugore dhe sinjalistikës gjatë kësaj periudhe. Prefekti gjatë fjalës së tij ka theksuar faktin se jemi përpara sezonit turistik veror, si dhe përpara shërbimeve të mëdha ushtarake e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë, ku rreth 7000 trupa do të dislokohen në Shqipëri. Në këtë kundërshtrim duhet që edhe siguria rrugore të jetë në kushte më të mira. Po kështu, edhe strukturat e bashkisë Durrës kanë prezantuar situatën e rrugëve me problematika, por është kërkuar angazhim maksimal dhe koordinimi strukturave në veçantim me policinë vendore të qarkut Durrës dhe strukturat e policisë së qarkullimit rrugor për përmirësimin e situatës. Në përfundim, prefekti i qarkut Durrës Roland Nasto ka kërkuar koordinim të punës nëpërmjet të gjitha strukturave me qëllim përmirësimin dhe zgjidhjen e problematikave në kohë.